si mbretërit e Europës ishin nipat e mbretëreshës së Anglisë. Lufta e nipave gjatë luftës së parë botërore. Mbretëresha Victoria kishte 42 nipër e mbesa, të cilët ishin shpërndarë në të gjithë Europën dhe të ngulitur në shumë nga monarkitë e kontinentit. Kjo do thoshte se lufta e parë botërore në fund ishte një çështje familjare. Siç e din shumë njerëz që kanë studiuar pemën e tyre familjare, sa më shumë të kçyrni pemën tuaj familjare, a që më shumë surpriza ka të njartë të zbuloni. Mund të vini re, lidhje befasuese mi dizdegve të larkë dhe të pëjmë suaj, dhe të mësoni mënyrat e papritura se si individet, ndoshta me prejardhje të ndryshme dhe që jetoni në vëndet të ndryshme, ndanin të njëjtën linjë gjaku. Një shëmbull dramatik i kësaj që po themi, është familja mbretërore dhe plejada e quditshme e lidhjeve pas luftës e parë botërore. Britania mund të ishte përfshirë nga efe të zjarta kundër Gjermanisë, me Rydujard Kipling, që paralemron të se huni është e porta, por ajo që arrohet shpesh është se monarku britanik në atë ko, Gjorgji i ishte kushuriri i pari kajzerit Vilelmi II i Gjermanis, që të dy ishin një për të mbretëreshës Viktoria. Baba i Gjorgjit Pes, Eduard i Shtat, ishte djali i madhi Viktorias. A ishte bërë mbret pas dekjes e nënësë ti në vitin 1901, duke sunduar vetëm për nëndë vite, derisa edhe vetë vdish në vitin 1910, kur Gjorgji i pest mori detyrën. Nëna e Gregorit, me që rafjala, ishte Aleksandra e Dani Markës, një fakt do me thënës të cilit do t'i rikthehemi. Kajzeri Gjerman dërko, ishte njipi mbretëreshës Viktoria, nga vajza e saj e quajtur gjithashtu Viktoria, e cila ishte martuar me Frederikun e tret të Gjermanisë. Në fakt lidhjet e Vilhelmit me familjen mbretërore britanike ishin shumë më tepër se një çështje gjenetike. Që fëmia ishte veshur me veshjet e malësisë për martesën e dajës së tij ti, Bertie, i njohur ndryshe si Eduard i 7, me Aleksandrën e Danimarkës. Kur ishte adoleshent, ati u dha urdhri i garterit nga mbretëresha Viktoria. Madje ai do të ishte i pranishëm edhe në shtratin e saj të vdekjes. Shumë kronistë të kësaj periude janë ma gjepsur nga mardhënja e vështire e Vilelmit me lidhjet e ti britanike, veçanërish duke vë në duke armisin e ti ndaj dajës bërtje, të cilin Vilelmi e quante palua i vjetër dhe madje një satana. Si pas fjalve të historianit David Fromkin, ana gjysëm Gjermane e ti ishte në luft me anën gjysëm Angleze. Në të vërtet ambicjet militariste të kajzerit në skenën e Europiane mund të jenë dzitur pjesërisht nga ajo që Miranda Carter, autore e tre perandorve, tre kushurin, tre perandorite dhe rruga drejt luftës e parë botërore, e quan prek e ti adoleshente dhe dëshira pëthuese e dipale për të mundur Britanikët. Akteri i tretë mbretëror në luftën e parë botërore, Cari, Nikolaj II Rusis, kishte gjithashtu një interes shumë personal në njarjet. A ishte një tjetër kushëri i pari Gjorgjit të pest, nënaj të cilit, Aleksandra e Danimarkës, ishte motra e nënës të carit, Dagmar e Danimarkës. Përve se ishin të lidhë në gusht, Gjorgji i peste dhe Nikolaj i dytë në gjanin që ditërish shumë dhe kishin kryuar një misit fort në vitet e tyre të rinis. Lidhjet e carit me mbretërit britanik u forcuan mëtej kura i u martua me mbesën e preferuar të mbretëreshës Victoria, princeshen Alixë, të heses, e cila do të vdiste se bashku me të dhe fëmijët, kur familje e carit u masakrua nga revolucionarët komunist në vidin 1918. Sa i përket Vilelmi dhe Nikolajit, ata ishin gjithashtu të lidhur, duke qenë kushurin të largët në përshtëpit mbretërore ruse dhe prusiane. Ata komunikuan me telegrame dhe letra për para luftës së parë botërore, duke e quajtur njëri tjetrin, Willi dhe Niki dhe duke shën gjithë një e më të shqetsuar për gjasat e konfliktit mi disë kombeve të tyre. Që të shmangni një fatkesi të tilë, si që është një luft Europiane, i shkroj cari i kajzerit në vidin 1914, unë ju lutëm në emër të mitësi son të vjetër, që të bënë ishtë të mundeni, për të ndaluar, ale atë të uaj të shkojnë shumë largë. Sigurisht konflikti shpërthehu, pak më shumë se një vit pas dasmës së vajzës së kajzerit, princeshës Victoria Louise të Prusisë, një rast i shkëllqyër në të cilin Gjorgji, Nikolaj dhe Vilelmi ishin së bashku për her të fundit, ku ishin në luft me Britanin dhe Rusin aleate kunder Gjermanis. Masakra e pa precedente luft të së madhe e mekanizuar, brutale, o dhe poshti den se lidhjet e ngushta familjare mi disë familjeve mbretërore do të parandalonin kombe të shkonin në gjakderdhje. Mbretëresha Viktoria ishte konsideruar si gjyshja e Europës, dhe si shkruan historiani mbretëror Theo Aronson, vështirë se kishte një obor kontinental që të mos mburej me të pakten një nga mardhonjet e saj, por asnjë nga këto nuk kishte vlerë, sepse aleancat e ndryshme të shteteve në fund do t'i dënonin të gjitha me luft. Burimi, Sky, për këtheu, bota pikal.